Alcion Haxhiaj, 13 vjeç, shkolla Albanet, Tiranë. Shqipëria më e mirë në qofsen e shqiptarët bëhemi promotor të një fshinjësie sa më të mirë. Geografikisht Shqipëria dhe fqinjit e saj si Greqia, Maqedonia, Mali, Kosova dhe Serbia ndodhen në një pjesë rëndësishme të Europës që të gjithë e njohim si Ballkani. Historia shpeshherë na ka vendosur në sfidat vështira mes njëri tjetrit dhe nga kjo ka lindur një nacionalizëm i sëmurë ku shpeshherë ka përfunduar me urrejtje midis njëri tjetrit. Shembulli më i freskët i kësaj situate është ndeshja Serbi-Shqipëri, ku ne të gjithë e pamë se ç'do ndodhi atje. Që mos të përsëritet më kjo situatë pa kuptim, në fillim i bëj thirrje shtetit shqiptar dhe shteteve fqinje që të krijojmë një klimë fqinjësie sa më të mirë, sepse sot e përgjithmonë ne mund të ndajmë kulturën me njëri tjetrin, sepse sot e përgjithmonë ne mund të bëjmë biznes me njëri tjetrin, po ku i dihet, mund të krijojmë edhe familje me njëri tjetrin.